asaj diferencës nga beqja ke betja. Për gjithë tjetër nuk ndryshoj. Që do të thotë edhe njëherë, në ligjin për përpunimin, transportimin dhe tregtimin e naftës dhe të gazit në produkteve të tyre, në nenin 7 thuhet në mënyrë shumë qartë. Këshilli i Ministrave ka kompetencë liberalizimin e çmimit të shitjes me pakicë të nënprodukteve të naftës dhe të gazit. Dhe pastaj, në situata të veçanta tregu, Këshilli i Ministrave mund vendos kufizime të përkohshme, çmime tavan dhe dysheme për çmimet e shitjes me pakicë të nënprodukteve të naftës dhe të gazit. Është një përcaktim që nuk është ligjor, që nuk është atakuar nga kërkush nga viti 1999 deri tani. Që do thot, në rast se është ashtu si që ju thoni, që qeveria nuk ka të drejt përcaktoj çmime në situatat veçanta, cënon, lirin, e kudiun, tjerë me radhë, pa diskutim që do t'ishte atakuar, po me këtë ligj kemi punuar edhe ne, me këtë ligj keni punuar edhe jua. Sa e keni përdorur ju në atë kohë, apo sa po e përdorim ne, është çështje tjetër. Por ama, përcaktimi ligjor është shumë i qartë. Dhe veprimi që është kryer i ndërtimit bordit dhe vendimarjes së tij pa diskutim që është mbështetur në ligj. Nuk është mbështetur as në vullnetin e kryeministrit, as në vullnetin e një qeverie. Ka shkuar dhe më tutje, ka ardhur deri në vullnetin e parlamentit. Sa kohë ne jemi mbledhur për diskutuar një akt në funksion edhe të këtij ligji dhe që zgjeron definicionet që janë parashikuar në këtë ligj. Që këtu të jemi të qartë. Çështja e lirisë së tregut pastaj është çështje tjetër. E kemi diskutuar kohë pas kohë, edhe në këtë komision, edhe në forume të tjera, dhe që natyrisht është një çështje e cila duhet shqetësoj edhe qeverinë, duhet shqetësoj edhe parlamentin. Mirë funksionimi i tregjeve, pa diskutim që është edhe në objektin e institucioneve të tjera kushtetuese, siç është autoriteti i konkurrencës, por është edhe pa diskutim në fushën e veprimit edhe qeverisë dhe agjencive të tjera lisbatuese që varen drejt për drejt nga qeveria, sepse në fund fare mungesa lirisë në treg pa diskutim që rëndon bixhepin e konsumatorit. Nuk pyeta kot pak më herët se cila ishte metodologjia me cilën kishin operuar supermarketit apo biznesmenët në gjendjen e lirisë të tyre, pra pa bordin, dhe cila është metodologjia me cilat po operohet sot. Mora përgjigje që është e njëta metodologji. Pra, tregtarët kanë operuar me të njëtat kushte. Ajo blerja e naftës ashtu siç u tha, me ato parime të cilat janë parashikuar edhe në akt normativ, ai premiumi që ju vjet mbi të, pastaj tatimet e taksat, e natyrisht në fund fare edhe ato marzhet operacionale ti quajmë kështu, për mua si janë të tilla dhe do të argumentoj pse si janë të tilla, po marzhet operacionale dhe në fund fare ai çmimi. Në rast se kemi të njëjtën metodologji si para dhe si tani me aktin normativ, atëre pyetja ime legjitime besoj unë është çfarë ka ndryshuar? Çfarë ka ndryshuar? Ose çfarë ndryshojmë ne me aktin normativ? Nga ajo që bënin tregtarët më herët dhe nga kjo që po bëjmë ne tani me akt normativ, qeveria apo me akt të miratuar në kuvend edhe parlament. Natyrisht që ajo që mbetet është abuzimi. Pra ka një abuzim në gjithë zinxhirin e transaksionit. Nga blerja e naftës në bursë nga një broker e deri tek shitësi në fund fare. Ka një marzhë abuzimi. Dhe pikërisht për këtë arsye kërkohet transparencë. Nuk kërkova transparencë kot edhe për çmimet, nuk kërkova transparencë kot edhe për atë listën e shpenzimeve që ju i keni njohur këtyre tregtarëve, sepse me thënë drejtën kjo çështje u bë dhe çështje politike. Dhe ajo që është vënë me shpatulla për muri është qeveria. Me thënë drejtë. Të gjithë janë bërë bashk dhe tregojnë me gisht qeverinë. Tregtarët në njërin anë, me shoqatën e tyre që vepron si kartel, jo për të mbrojtur interesat e anëtarëve të saj, po për të caktuar çmime, zoti zëvendës ministër, për të caktuar çmime, ajo shoqatë. Më tutje, media e gjitha është bërë bashkë në funksion edhe të kësaj shoqate për të treguar me gishtë qeverinë. Tani akoma dhe më shumë për çmimin që përcaktohen, në fund fare edhe opozita. Me të drejtën e saj, do bëj politikë edhe opozita. Pikërisht në këtë moment, ajo që ja vlen për diskutuar është i gjithë transaksion. Nga A-ja tek Z-ja. Kam përpara një faturë. Se si vjen nafta, si thoni ju, në territorin e Republikës së Shqipërisë. Faturë depozituar në doganë, kjo
nga një kompani, nga një brokeri. Dhe brokeri, në këtë faturë nga arkese, thot pranohet se dërguesi i furnizimit nuk është as dërguesi dhe as transportuesi kontraktuali nga arkesës përshkruar më sipër. Sasitë. Kjo dërgesë kryhet sipas dhe në përputhje me kushtet e kontratës të datës, nuk jepet data fare, as në faturën originale, as në të tjera. Mes filanit dhe filanit dhe të gjitha kushtet e kontratës, përveç pagesës së ngarkesës së specifikuar aty, zbatohen për rregullimin e të drejtave të palëve të interesuara në marrëveshjen e kësaj dërgese. Mund të më thoni, kjo marrëveshje depozitohet në dogan? Kjo marrëveshje që natyrisht duhet ketë edhe çmimin me cilin nafta paraqitet në doganën shqiptare. Depozitohet gjikundi në shtetin shqiptar? Dhe fill pastaj kam një pyetje tjetër, ore sa brokera janë që shesin naftën në Shqipëri? Sa? Se në gjithë djenin time nuk më dalin më tepër se sa dy. Por kjo skem ka bërë një gjë më tepër. Në qoftë se ju thoni që kompanitë tona të shumicës apo licencën për kompanitë tona të shumicës e kanë marrë gati 100 kompani praktikisht me shumicë, po shesin vetëm dy vetë. Edhe njëherë, në konceptin tuaj, në këtë që po them unë, janë vetëm dy. Ky brokeri për cilin po flasim, dhe një broker tjetër. Këta po e shesin me shumicë. Dhe më lejoni t'ju them që, po ti konsultosh bursat nuk shesin sot për nesër. Më falë. Bursat nuk shesin sot për nesër, po duash mund t'ja u hap tani, edhe t'ja u lexoj se sa janë çmime deri në janar, po të doni. Sepse unë nuk blej sot për nesër. Urdhro, VTI-ja thot sot 106.76. Për muajin tjetër 106.21. Për muajin pasus, korrikun 104.99. Për muajin gusht 103.33. Për muajin shtator 101.69. Për muajin tetor 100.02. Për muajin nëntor 98.61. Për muajin dhjetor 97.16. Për muajin dhjetor 95. Për muajin janar 95.90. Pra bursat nuk shesin sot për nesër. Unë që i paraqitem bursë, do blej i sasi dhe do ta blej me çmimin. A ka mundësi të lutem tani aprap? A ka mundësi më? Ka mundësi, zoj spa të lutem. Pra bursat funksionojnë, pa tjetër më që bursa bastësh, edhe nuk del ky çmimi, se ky çmimi po ta monitorosh, ndryshon për të gjitha muajt ditë për ditë. Po ama, ata që po shesin me shumicën, të vend janë ta brokerët. Dhe këta brokerat nuk kanë blerë sot për nesë. Që t'jemi të qartë, e para. E dyta, kompanit tonat shumicës janë kompanit që kanë definicionin në ligjë se që është një kompani shumica. Nuk janë, as ato që marim ne me mënd, as të tjerë ku ne transferojmë riskun pozitiv si që është transferuar në këtë rast, apo riskun negativ nesër në rast e nuk del çmimi i bursës. Apo mbyllet lufta dhe çmimet shkojnë në fund brenda ditës. Pa tjetër. Kompanitë e shumicës janë to që e kanë definicionin këtu, në ligjin për hidrokarburët. Dhe natyrisht, këtyre duhet ju referohemi, kur themi që ka kompani. Kemi kompani shumicës 18 që shesim me shumicë me autobote, çdo ditë. Thëmë këtë, pa tjetër që duhet a themë, që tregu ynë është i deformuar. Tregu ynë ka problemet mdhajat konkurencës. I ka vrejtur autoriteti konkurencës ko pas ko e në harkun e këtyre 10-15 viteve të fundit, po janë evidente, përsa ko që ne shkojmë dhe ndërtojmë një bord për të kontroluar abuzimin, do mos do. Sepse ndryshime në metodologi, me atë që bënin tregtarët, me këtë që bëjmë ne, nuk ka. E vetëmja gjë që ndryshon është abuzimin, po ne po vëmë nën kontrol abuzimin. Po nga se vjen abuzimin? Nga mungesa e lirisë dhe konkurencës në treg. Nga funksionimi i një shoqate që nuk është e vetëmja. Thuaj se në tregtimin e gjitha produkteve kemi shoqata që përcaktojnë çmime, që funksionojnë si kartele dhe përcaktojnë çmime në treg. Dhe ky është problemi me cilin duhet përballen. Bordi nesër pas nesër mbaron lufta dhe humbi funksionin e tij. Çfarë do bëjmë? Do ta lëmë në dorë të 2-3 tregtarëve gjithë situatën? Duhet rregullojmë tregun. Duhet japim liri tregut me qëllim që gjithë secili të ketë mundësi të konkurrojë në treg. Dhe mbi bazë konkurencës vim të çmime të drejta. Unë nuk dua çmime morë, farë, nuk dua as ata të branduarit, as pikat e barda, caktojnë çmimin që dua unë.
Nuk e dua këtë fare. Unë dua që çmimi të jetë i drejtë dhe të jetë produkt i kërkesës dhe i ofertës dhe jo i këtyre marifeteve që gjithë secili prej këtyre të bërë bashkë në atë shoqat i ka definuar aq mirë sa shkojmë dhe ne pastaj referohemi kontabilitetit për shpenzimet e tyre. Shpenzimet e tyre janë ato të njohurat, janë ato që njihen nga ligji i procedurave tatimore, asgjë tjetër. Referenca është vetëm ligjore. Jo ato që do njëri atje ma tan, tjetri këtë ma tan, ai tjetri atje ma tan, e kështu me radhë. Tani t'ju bëj ca llogari për te i faktit që kemi dy akte normative që ndryshojnë thelbësisht tek metodologjia. Në aktin e parë i referoheni CIFMED, në aktin e dytë i referoheni kësaj FOBMED-it. Dhe pikërisht për këtë arsye është rritur premio. Dhe ke akti i dytë e kemi lënë clear sa ta sjellin ata. Po prit. Nuk thash as është rritur, as është ulur. Thash i referoheni dy gjërave të ndryshme. Në akt, pra ka dy gjëra të ndryshme. Në aktin e parë, kjo premio është $20 për tonë. Në aktin e dytë e kemi lënë të lirë fare. Sa që do ta sjellin ata? Dhe për fat keq nuk ja tregojnë as doganës. Nuk ja tregojnë as doganës se kanë marrveshje. E kanë kjo marrveshje për cilën bëhet fjalë tukë kjo fatura. Në aktin e parë, i njihni 1% shoqërive shpenzime, shoqërive të shumicës dhe 5% shoqërive të pakicës. Tu i kemi bërë 3 lek dhe 15 lek. 12 lek. 15 kur janë të integruara, se ja lejon ligji. Se prandaj është deformu tregu që ne kompanive të shumicës ju kemi dhënë të drejtën me ligj që të krijojnë edhe pika tyre të pakicës. Dhe pika tyre të pakicës. Dhe integrimi vertikal i tyre na sjell të pasojë që kemi. Tani t'ja u bëj sa llogari?